shkuas në ruar me ndrama dhe mirë se takohemi në emisionin sonë Tëm Kontekst. Në jetën e përditshme ndodhë se të kemi mosmarrveshje të ndryshme, qofshin ato shoqërore, familjare, kolegiale, mosmarrveshje të tjera të ndryshme, për zgjidhjen e të cilave duhet zotërojmë artin e menaxhimit të mosmarrveshjeve. Pikrisht për menaxhimin e mosmarrveshjeve dhe të konflikteve do të diskutojmë sonte në kontekstin e sonte me tëftuarin ton Agron Terzisi. Mirëserdhët. Përshëndetje kemi për ju dhe për gjithë shikuesit. Sonte pra do të flasim për menaxhimin e mosmarrveshjeve dhe sigurisht një prej mosmarrveshjeve më të shpeshta është ajo personale. Si duhet menaxhuare? Vërtet mosmarrveshjet personale ndoshta konsiderohen prej mosmarrveshjeve më të përhapura kudo në çfarë do shoqërie, e në anën tjetër të gjithë e mohojnë një gjë të tillë. Ne shpesh në jetën e përditshme kemi hasur njerëz të cilët kanë një problem personal me dikë, ndërsa thonë dhe deklarojnë, jo, asgjë nuk kam personale unë me filanin. A në anën tjetër, fshehet ajo çështja personale, ndërsa paraqitet diçka tjetër. Mm-hmm. Do thotë shpesh herë, mosmarrveshjet personale, do thotë kamuflohen, fshihen, pas disa veprimeve, shprejeve, ku thëjmë se problemi është problematik. Do më thonë, filani është person problematik, është person i keq. Dhe titulloti tillë anën tjetër me të e ka në aspektin personal. Pra gjen një arsye për ta shfasur atë mosmarrveshjen e tij, sepse duket e ulët që dikush shpreh se unë me dikë kam mosmarrveshje personale. Dhe për këtë arsye domethënë amballazhohet, kamuflohet me diçka tjetër. A ne e dim nga jeta e përditshme se pak persona janë të këqij në esencë. Pak persona do thotë janë problematik. Ka dhe të atil, mirë po dikush thot, ju po thoni se të pakt janë, po aj me cilin unë kam pun, është pikrisht i keq dhe problematik. Kështë që edhe në kone dërguarit Zotit, jo të gjithë edhe ata të cilët e kan muhuar, kanë qenë njërës të këqij. Dhe të ose nëse rezultati mungesës të informacionit nuk kanë arrit të kuptojnë mesajin e ti, e shumë shkoqe dhe arsyet të tjera. Mm-hmm. Pra, ka pas personat të cilët kanë qenë problematik nga dita e parë, si që është Ibn Seluli, për shambull, krye hipokriti. Pa. Edhe në anën tjetër, njerëzit kanë me dikë problem personal, mosmarrveshje personale, pa, ndërsa akuzojnë se është punëtori i keq. Performanca e tij është jo e mirë. Edhe këtë e bëjnë zakonisht menaxherët, drejtorët kur i hudhën në qafë dikujt dhe dëshirojnë ta përjashtojnë dhe fillojnë për shembull që një problem që ka personal, një mosdëgjueshmëri ti, thotë ja, ky nuk e kryen punën si duhet, është person i cili është dembel, nuk e ka koncentrimin e duhur, nuk mundohet për korporatën ton, dhe pra pasaj është diçka personale. A është vërtetu, do në thëtë, në aspektin e administratës se shumica e punëtorve që nuk e kam performancën e mirë, problemi është e leadershipi dopt. Do thëtë, nuk jënë caktu detyrat dhe regullat e caktuara se qëfar duhet të bëj një punëtor, e si rezultati leadershipi dopt, atë ndodhin edhe problemet tjera. Kemi edhe për shambull, kur është personale, ndoshtë edhe të njerës e dijes deri diku, kur fillojnë për shembull të kenë një polemik njëri me tjetëri, që është personale, po e kamuflojnë në emën dijes, në emën të koncepteve, në emën të parimeve, dhe pastaj fillojnë edhe futën qëllime. Te ke njetin kështu, e ke qëllimin kështu, nuk je jaft, je ignorant, dëshiron përqarje, edhe kështu pastaj vazhdojnë ato kundërshtimet, kontradiktat, edhe gjitha këto. Pra, pastaj zhvendosen personale. Personale dhe fillojnë, pastaj e shë, fillojnë prej një çështje, një mos pajtim, një mos marrveshje, për çështje të caktuar, dhe fillojnë dhe akuzojnë njëri tjetrin për çështje morale, thot, ti ke bërë këtë, e ke bërë atë, ke marrë pjesë në vjedhje ose në mashtrim, e kështu me radhë. Pra, du të kuptu në esencë, pra, ai i cili dëshiron të merret me rregullimin dhe përmirësimin dhe menaxhimin e mosmarrveshjeve dhe konflikteve kudo, duhet të kuptoj se ku qëndron mosmarrveshje personale, a në anën tjetër askush nuk e pranon se unë me filanin ka mosmarrveshje personale, po gjithmonë do të thotë fshihen pas një qëllimi
tjetër fistik. Sepse duket pra ullët të thuash se kemi një mosmarrëveshje personale, por duhet t'ia gjejmë një vegz, një arsye për ta shfasur pastaj atë mosmarrëveshje dhe për ta cilësuar si tjetër, si një arsye pune apo biznesi apo çfarë do të thotë. Po, se tash në qoftë se ai i cili dëshiron si menaxher, si dikush që ka në përgjithësi persona të tillë, do të kuptoj. Pra fillimisht të eliminoj çështjen personale. Në qoftë se arrin që të eliminoj çështjen personale, pastaj e ka më lehtë. Sepse pa e, do të thot, diagnostifiku problemin dhe pa e ditë se ku qëndron në esencë, nuk kemi mundësi të merremi me pasojat pa u marrë me shkaqet edhe arsyet e brendshme. Po. Mirë, kjo është sa i përket mosmarrëveshjeve personale, por në jetën tonë përditshme na bie që të përballemi, që të punojmë me njerëz që janë të ndryshëm prej nesh, që kanë një background të ndryshëm, siç mund të jetë shkollimi, edukimi, feja, traditat, etnia, shumë kombi, shumë gjëra të ndryshme. Si duhet menaxhuar këto dallimet, të cilat shpeshherë mund të bëhen problematike duke shkaktuar mosmarrëveshje të ndryshme? Do thotë, kjo konsiderohet ajo që përmendet ju, konsiderohet një prej problemeve më të mëdha në menaxhimin e mosmarrëveshjeve. Sepse në një vend ku nuk ka dallime të tilla, pra në një shoqëri ku të gjithë janë të një etnie, mundësisht të gjithë të jenë një feje, të gjithë të kenë një arsim të caktuar, të kenë një kultur të caktuar, të kenë një mentalitet të caktuar, edhe mos marveshjet janë të leta. Por në një shëqëri, qoftë edhe një korporatë të madhe, kur kemi aty, të më thonë njerës të cilet për nga moshe janë të ndryshëm, kemi tri dhe pleq, kemi meshkuj dhe femra, kemi të shkolluar dhe jo të shkolluar, kemi pjestar të feve, të besimeve, të ndryshme. Atëherë këtu është jashtëzakonisht shumë vështirë menaxhimi. Pra, do të vendosur regullat, se kur kemi mosmarrëveshje të tilla, atëherë problem se nuk ka sinergji, nuk ka harmoni. Në një korporat, në një vend, në një firmë, në një shoqëri, kur nuk ka harmoni të tilë, pra ai vend nuk mund të hecë përpara, nuk mund të përparoj. E tash, është e pamundur që gjithë njerëzit t'i bësh të mendoj njëjtë. Po, sepse sigurisht. Ato divergjencat, dallimet janë ekzistuese. Dhe kjo ka qenë edhe arsyeja, për shembull, se si ka pas mundësi i dërguar i Zotit të menaxhoj dhe gjitha këto mosmarrveshjet e mundshme, për shembull, në shoqërinë e Medinës, ku kishte besimtarë, dhe ata ishin ndarë në dy grupe në vendas dhe ata të cilët kishin ardhur nga Meka, pastaj kishte hebrejn, kishte krishter, kishte hipokrit dhe kishte jo besimtar. Dhe tani, aty nuk ka pas mundësi që të bëhen të gjithë një. Sire. Mirë, po ka vendosë rregulla, ka vendosë parime, ka vendosë standarde, ligje, të cilat do i përmbahen të gjithë. So, është e kotë një gjithë tjilë. Pra, shumë është interesant se prej hebrejnve, bashkë më ka interesu, sepse ata kanë pas mundësi të atakojnë dërguarin e Zotit, e ta njojnë, sepse ai si i tillë është i përshkruar edhe në librin e tyre, mirë po nuk gjenë histori që gjatë kohë sa ka qenë ai gjallë, ti kenë besuar më shumë se 8 veta. Pse? Sepse kanë këtë backgroundin tjetër. Dhe du të kuptu, njeriu i cili e ka këtë prapavijen ndryshe, është problem të kesh harmonimet e do thot, mosmarrveshjet janë evidente. Pastaj, edhe prej atyre personave të cilët nuk i kanë besuar, pra, do të shikosh ti pse nuk i kanë besuar. Do thot, për hebrejt e kuptun, sepse e kanë besimin e tyre, e kanë identitetin e tyre dhe nuk dëshirojnë të shkrijnë. Po, edhe Ebu Gjehli, ai ka deklaru, thot, ne jemi të një fi si Kurejsh, po kabileve të ndryshme. Do thot, kabilja ime, dhe e dërguarit fundit ka pas një farë lojgare aty. Dhe gjithmonë në qofë se kam bë, diçka kjo kabile kemi bërë dhe na. Në qofë se i kanë shqy ata haqin, ne ju kemi dhënë ujnë. Në qofë se ata ju kanë dimu, ne kemi bërë këtë. Mirë po, të ketë profet prej tyre, e të mos ketë prej neve. Ka se në pa pranur. Po të ishte nga familja ime, nga rrethim, atër do i bindesha. Pra, është mos pajtimin prapavi, është në background, është në sfond, diçka e brendshme. Njëjtë edhe kë hipokriti Ubej ibn Seluli, një prej shkaqeve pse ka kundërshtuar se ai është bërë gati që të bëhet mbreti i Medinës, udhëheqës i Medinës. Në atë moment kur i dërguari i Zotit ka ardhur në Medinë, pra
i ka ra ati leadershipi dhe ka fillu armiqësia, mosbesimi, kurthet, tradhtit edhe gjitha. Tash, kjo është një farë lloj mësimi që njeriu i cili merret me mosmarrveshje duhet i di shkaqet, arsyet, domethënë prapavjet prej nga po vjen dhe po bëron mosmarrveshje e tillë. E jo thjesht thot po pse? Këtë pse do të kërkuar. Sigurisht. Ndonjëherë mosmarrveshjet ndodhin edhe për shkak të keskuptimeve eventuale apo edhe për shkak të mungesës së informacionit. Për të zgjidhur këto probleme, çfarë duhet bërë? Po, këto ndodh shpesh, domethënë njerëzit si rezultat se nuk janë të informuar, edhe kanë keq kuptime, ndodhin edhe probleme mosmarrveshje, konflikte nga më të ndryshme. Prandaj, edhe kur çdo rregull i ri kur vjen, mundohet që për shembull shteti ta lajmërojë, ta bëjë të ditur që ta dinë për shembull gjithë qytetarët dhe mos ta ankohet dikush se nuk e kam ditë kur ndodhin ndryshime të mëdha. Njëjtë për shembull kur ka ndodhur çlirimi i Mekës pas afro 20 viteve, natë vitin që është shliru Mekë, nuk ka shku i dërguar i Zotit në haq. Sepse, ka qenë traditë edhe jo besimtarve tjerë, kanë orë dhe kanë bërë haq. Dhe në qoftë se nuk kanë gjetë roba nga Mekasit, atëherë, do në thotë, lakoriq i kanë kry ato ritualet e tyre. Kështë që ka dërgu Aliun, i cili o ka bërë me dije dhe i ka informu se pas këti viti nuk i lejohet të kryj ritualet e tila njerës të cilët nuk janë musliman. Po. A në anën tjetër, kesh kuptimet ndodhin shpesh, sepse informacioni e ke po është i njejt, shpesher një di është i njejt, mirë po këtë në varët, si po e perceptoj unë personalisht. Pra përderi se i ka ndodhë gjeneratës parë muslimanve, edhe ky rast ka bërë që të shkruan, do thot, me 10 libra. Edhe sahar flasim në fej dhe në fek për mos marveshjet përdoret kër rast. Kër i dërguar i Zotit ka thënë kështu. Askush mos ta fal namazin i këndis përveç se të bedi kurejdhët. Dhe njerëzit kanë shku kanë ecë. Ashtë afru përëndimi djelit. Dhe janë donë dy grupe. Një grupë ka thënë se ne do të dëgjojmë këshillën e dërguar i Zotit sepse atje do të falim namazin e këndis. Po në qoftë se shkojmë atje, nuk do mbrim, pra do të bëtë koha e këshokët. Po do e dëgjojmë urdhërin e ti, prosin e ti. Grupi tjetër ka thënë, jo, qëllimi i dërguarit Zotit ka qenë shpejtoni. Kështu që ne do e falim tani rrugës. Dhe kështu, dhe një pjesë ka vepru, dhe këtu ka ndodhë kjo mosmarrveshje. Pra, shpesh ndodhë si rezultat i kuptimeve personale. Pra, dhe thotë, kur i thu dikujt pse bërë këtë, po kështu e kam kuptu. Kështu e kam kuptu. Dhe është e pamundur, pra, është e pamundur që të mos ketë kesh kuptime, sepse se cilin njëri e ka të perceptimin e vetë, se si ishe gjëra. Njëra se si e kuptan gjëra. Dhe i dërguari Zotit, do thotë, nuk e qërtoj asë njërën palë, sepse njëra kishte vepruar, njëra palë kishte vepruar në bazë të fjalës tekstuale, mos e bën. A tjetra kishte kuptu kontekstin, kishte kuptu objektivin, qëllimin, që qëllimi është shpejtimi. Prandaj, në qoftë se i ndodh dikujt një rast i tillë, atëherë do të bëj ashtu siç kanë bërë ata të cilët e kanë falë në kohën e vet namazin e nuk kanë prish që ti largohet koha. Dhe sigurisht këto kesh kuptimet pa dyshim shpesher ndodhin edhe në korporata të mëdha ku e potencuat edhe ndonjëherë nuk ka rregulla të qarta se nuk dihet kush cili punëtori ka cilat përgjegjësit saktuar edhe pastaj ka menduar se nuk është përgjegjësia ime, është e dikujt tjetër e kështu me radhë. Tash, këto është, domethënë, ajo leadershipi i vobekt. Për arsye se leadershipi i mirëfillt, ai duhet i caktoj detyrat, edhe në anën tjetër, në atë moment kur i cakton detyrat, duhet lejë edhe një hapësir që vetë ata të cilët janë kreativ, vetë ata të cilët kanë potencial të tregojnë atë zotësin e tyre. Për arsye se njerëzit nuk janë njëjtë, as për nga potenciali, as për nga ambicia, as për nga interesimi. E tani, kur nuk ka kështu definim të gjërave, atër ndodhin problemet. E kur ndodhin mosmarrveshje tilla, nuk ka mundësi vegjim të zgjedh dikush i të njëjtit rang. Gjithmonë ka nevojë për dikush që është një autoritet më lartë. Për këtë arsye shërbejnë drejtarët, menaxherët e lartë, liderët, CEO-t, këta duhet të zgjedhin disa probleme. Dhe
Për këtë e shojmë edhe nga tresa, pra shpesher e marrin një autoritet, e marrin hoxhën, ose një personi cili ka pozitë edhe respekt në shoqëri, edhe ai pastaj bëhet ndërmjetësus, e jo dikush i njëjtë. Shumë interesant, pa. Gjatë historisë islame, shojmë se Ebu Bekri dhe Omeri, zoti qofë t'i knoqën me ta, po thoi se kur nuk janë pajtuar. Do më thonë, sa ka qeni dërguar i gjallë, se cili ka pos mendimin e vetë, edhe janë kundërshtuar. Sa që ka ndodhë rast edhe kur janë hidhruar, pra ka pos edhe hatër mbetje e shkurtër, sa që i dërguar i Zotit, do më thotë njerë, si me thonë, me busqeshje, me mahi, ka thonë, në qoftë se edhe Ebu Bekri dhe Omeri pajton një qështje, edhe unë pajton pa ditë se për qëfar po bëtë fjallë, sepse është e pa mundën. Ashtë kanë qenë të kundër. Ashtë kanë qenë e kundër. Edhe ata, kur kanë pas, për shemëll, një mosmarveshje tilë, kanë dërhy autoriteti dërguarit. Ska pas mundësi dikush i kategorisë të tyre, apo një kategorie e tjetër. Pra, gjithmonë duhet kemi parasysh se duhet që ndroj ajo udhëtësia e lartë, që kur ka mos marveshje dhe mendimi i ati autoritetit tjetë final. Dhe sigurisht të mos marveshjet nuk kanë qenë personale, por janë pajtuar në bastë autoritetit më të lartë, si ka qenë pra, veti dërguari. Po, kështu ka qenë dërguari. Dërguari nuk kanë ndërtu servil, nuk kanë ndërtu njerëz puthadorësh, njerëz që thojnë jesmen, po kanë ndërtu burat vërtet të cilët e kanë, do më thënë, arrin me kokën e tyre të vendosin. Dhe ju ka dhenë ata fërësi. Pra më dhe që fara fërësi ju ka dhenë, do në dy, deri sa dhe ta kundërshtojnë në një farë forme. Pra, të pyësin, kjo veprim i joti, a shpallin nga zoti, apo mendim personal. Ose, në marveshjen për shemë dhe Hudejbijës, që në duke jo e favorshme për muslimanet, shkon Omeri dhe i thotë të dërguar i Zotit, ne jemi në hak, ne nuk du të lëshojmë pe, do thotë, kjo marveshje nuk është në dobit tonë, ne jemi më të fort, pra, ju ka dhenë atë lirin edhe fërsi. Që të shprehin mendimin e tyre, edhe nësë është i kundërt me dërguarin. Këto është leadershipi i vërtet. Edhe këto pastaj edhe mos marveshjet të cilat janë të karakterit normal, zgjidhen shumë shpejt. So që gjdo pjestari ti, gjdo shoki ti, ka mendu se aj është me i dashër i dërguarit Zotit. Se ashtu e ka trajtu. So që njëri, dhe më thënë, ja ka marrë mendje që aj është me i dashëri, dhe i ka thënë, oj dërguarit Zotit, kush është me i dashër për ty, këtu në Medinë, thot, gruaja ime. Po bëri burrave, thot, baba i saj. Tjetër kush, thot, Omeri. Pastaj, Othmani, dhe thot, jam dollë se kam pas frikë, pastaj mos po dali i fundi. A di qka, mirë po, këtu është e, në qoftë se i kryon të tjerëve afërsinë dhe ndjenjen së është të rëndësishëm dhe po kujdesen për ty, pastaj, dhe ata japin maksimumin dhe sjellje atyre në zgjidhjen e mosmarrveshjeve, evitimin e sidomos atyre personale padyshim. Mirë, secili person apo palë e ka interesin dhe prioritetin e vet dhe kur këto dy ndonjëherë binë në kundërshtim njëra me tjetrën, pastaj shkaktohen probleme të ndryshme dhe mosmarrveshje të ndryshme. Si duhet të evituar ato? Do më thonë, shpesh njët nuk e kemi vetëm barë dhe zë, kemi nuanca, kemi ndërthurje, kemi, ashtu si që përmendet, interesa, prioritete, nuk i ka, duke fillu nga me thjeshta, nga jeta bashkëshortore. Pra, në atë moment, kur ka fillu gruaja të punoj, pra kanë lindë edhe mosmarrveshjet caktuara. Pra, kush do të merret tash me edukimin e fëmijëve, me rritjen e fëmijëve, kush do të merret me punët e shtëpisë, sepse është vështirë. Pastaj për një grua e cila punon 8 orë, 9 orë, 10 orë, pastaj prap ta luaj edhe rolin e nënës, të gruas, anvisës, e kështu me radhë, sepse nuk ka. Pastaj shpeshherë ndërthurën, ngërthehen interesat ndryshëm, duke fillu për shembull nga pranimi edhe siguria. Çka dëshoj të them? Janë disa veprime të cilat kanë të bëjnë me siguri. Si që ishim për shemë në rastin e pandemisë, kufizimi i levizjes. Pra, një gjetil nuk është në regull të kufizoj, mirë po kjo është bo për shka që sigurie, për shka që shëndeti, dhe pranohet. Ka disa gjërat të cilat janë të pranueshme, mirë po nuk janë siguri, tash cilës duhet të japim për parësi. Sepse kjo ka ndodhë, dhe më thënë, edhe në kone të dërguarit, kur qlirohet Mekë, dhe mendon, thot, dëshira ime do të ishte që qabja e cila, do thot, duhet të zgjerohet, do thot,
kjo ndërtesë e Qabës tani është e papërfunduar. Për arsye se domethënë para shpalljes dërguarit të Zotit, Mekasit kishin vendosur ta rindërtonin Qabën vetëm me mall halal. Po. Natko. Dhe ju kishin ngelur parat vetëm deri tani kusht. Dhe i dërguari i Zotit dëshironte të vazhdonte ndërtimin. Tani ka qenë përfunduar ashtu siç ka qenë më herët, po, para rindërtimit. Para rindërtimit. Dhe tani ai thot tash është koha po, që ndërtohet. Pra se po. Mirë po thot kanë frikë se njerëzit vetëm sa janë bërë musliman dhe thonë se ky tash po bën ndryshime sipas tekeve të tij dhe nuk e pranon popullata, nuk e pranojnë njerëzit, ende nuk janë të gatshëm. Sikurse sot e kësaj dite nuk janë të gatshëm, domosdoshmë. Dhe pas 1400 vit. Pra është vendim i drejtë, po nuk është i pranueshëm. Pra, edhe në jetën e përditshme, jo çdo gjë që duket e drejtë, po do të bëhet. Po do të shqyuar ka shpesh herë edhe është e pranuar apo nuk është e pranuar. A janë pjekur kushtet apo nuk janë pjekur kushtet. Ose kur ngërthet për shembull koha me cilësinë. Shpesh herë ne dëshirojmë që një produkt joni, një vepër jona të ketë cilësinë e lartë. Mirë, po nuk ka kohë shumë. E vërtet. Kë duhet ta bëjmë kurban? Kë duhet ta bien konflikt njëra me tjetrën, po edhe cilësi. Mos marr veshje ky konflikti. Kur ndonjëherë po kur kemi kohë, atëherë përqendrohemi te cilësi. Po. Mirë po. Natër kur jemi para afateve të caktuar, do të përfundojmë, atëherë ndoshta do ta sakrifikojmë cilësin. Dhe shumë gjëra kështu, do thotë, ngërthehen dhe përplasin jetën tonë dhe do të pasurat zgjuarsin se cilën do të përparësojmë. Jo, për shembull themi vetëm siguria. Por vetëm siguria atëherë do sakrifikojmë lirinë. Vetëm liria, atëherë, mirë, pra, do përhapët pandemia, do ketë vështërsi në aspektin ekonomik, në aspektin shëndetësor, pra, njëriu i cili menaxhon këto mosmarrveshje, këto konflikte, do di që të mbaj balancën. Aty ku nuk ka siguri, vendos siguri. Aty ku nuk ka liri, të vendos liri. Pranim e kështu me radhë. Dhe jo gjithmonë pra, jo çdo vendim i drejtë është i pranueshëm sepse e përmendta ju edhe vetë i dërguari, megjithëse donte ta rënonte Qabën dhe ta rindërtonte në konstruksionet si ka qenë në të kaluarën nga profetët e tjerë si Ibrahimi, megjithatë për shkak se nga njerëz nuk do të ishte i pranueshëm një vendim i tillë, e vendosi që të mos e bënte pra. E duke qenë shtoksoj janë liderët, ndoshta që të kenë parasysh edhe pranueshmërinë nga vetë masa apo nga njerëzit. Gatshëm masa, domethënë, ai ishte autoriteti numër 1. Pra ishte dërguar i Zotit, kishte Koranin me vete, po nuk ishte shumë kohë që ajo trev, po ata banor ishin bërë musliman. Ai nuk i kishte probleme ata që 20 vit janë musliman, për arsye se ata i kishte edukuar. Po. Dhe me ta nuk ishte problem, po kishte probleme në një mas të tërë. Prandaj, ashtu si që, dhe më thonë, vut theksin edhe ju, edhe në rafshin ton lokal, ose është mësim për këta të cilët menagjojnë, pra për politikanët, për drejtarët, për ministrat, do të ti mund të marrësh vendime, po do të shikuar edhe sa është masa e përgatitur ta pranoj një gjë të tillë, sepse rrezikojnë shumë vendime të mbesin edhe shumë marrëveshje të mbesin në letër. Dhe qëllimi është që çdo marrëveshje të bëhet e aplikueshme, pranueshme dhe njerëzit ta marrin kështu me sportivitet, me naturalitet dhe dhe ta vazhdojnë. Dhe ndonjëherë pra vendimet mund të mos jenë të pranueshme sado të drejta edhe kur ka një ngjyrim fetar në këtë rast ku të gjithë janë të një besimi, po ndërkohë ato korporatat apo ato vendet ku ka shumë llojshmëri të njerëzve dhe prapavisë të tyre, pa dyshim këto gjëra bëhen akoma më të vështira dhe pranueshmëria është shumë më e vogël se sa në një vend ku ngjyrimi është i njëjtë. Për këtë arsye mbahen për shembull trajnimet, mbahen ligjëratat, mbahen për arsye se të gjithë pra me pas njohurinë dhe me qenë të përgatitur për vendimet, për marrëveshjet të cilat vendosen brenda korporatës. Jo thjesht vendosa dhe ose vendosëm që shteti jonë të bëtë shtet modern, brenda natës, pa e ditë pjestar tjerë cilë është vizioni, ka po shkojmë, pra për arsye se mjegullia, pa qartësia, kryon pas taj konfuzion, kryon siklet, kryon, janë, do më thonë, do më nuk besojnë, dhe janë gjitha këto probleme. Pra diversitetit gjithmon ka egzistuar dhe gjithmon do të egzistoj, do të ketë mos marveshe të natyrave të ndryshme në bas të prapavijes, për shak të ndryshimeve të mdha që mund të kenë njerëzit, por janë regulat e vendosura ato që zidhin mos marveshe
marveshje dhe evitojnë probleme të ndryshme si shkak i mos marveshjeve. Për këtë arsye, domethënë, jo përmendet që është në hyrje po, se kemi nevojë për këtë lloj arti, kemi nevojë për këtë lloj diturie. Do të thotë, duhet sepse kjo ndodh pastaj si rezultat që ne nuk i kemi dialogu, nuk i kemi bisedën, nuk i kemi atë afërsinë dhe hapjen me njëri tjetrin, ndodh që ne kemi mosmarrveshje brenda familjeve tonë, brenda shoqërisë tonë, edhe ku dëshirojmë të shkojmë ne nëse si shoqëri nuk kemi unitet, nuk kemi bashkim, nuk kemi arritur shumë mosmarrveshje, pra ti qartësojmë, pra ose mungesë të informacionit, shpeshherë për shumë marrveshje do thotë friksohet masa sepse se ka informacionin e duhur, ose keq kupton. Dhe këtu është aftësia e liderit, liderëve, udhëhecësve. Pra, sepse fundi fundit ata udhëheqin me një mas të caktuar. Duke fillu prej prenderve të cilët udhëheqin, menaxhojnë familjen e tyre, deri te ai i cili pra udhëheq firma, korporata, shtetin, sigurisht, e tjera. Mirë, do të bëjmë një shkputje të shkurtër. Të ndërrua të rishikues, të ndërrua në mene, do të rikthejme pas pak sastësh në pjesën e dytë të këti emisioni. Atëherë të dashur të rishikues, rikthehemi në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit Kontekst, në të cilin sonte po flasim për menaxhimin e mosmarrveshjeve. Atëherë folëm mjaft pjesën e parë për mosmarrveshjet, por sigurisht ka edhe të tilla mosmarrveshje që lindin në ambiente të mbyllura, të ngarkuara, të shtypura. Çfarë duhet bërë për të evituar, për të menaxhuar më mirë këto mosmarrveshje të mundshme? Po, do thonë është normale në qofë se një shoqëri e cila ka presion, ka tension mrena, të ketë mosmarrveshje. Dhe sa për këtë arsye do thotë, shoqëritë perëndimore mundohen që të kenë qetësi, të kenë, do thotë, këtë stabilitet me qëllim që mos të ketë mosmarrveshje. As në mrenda, pas jashtë, pra njën si vendet qeta, do thotë si shtetet Skandinave, Kanadaja, Australia, jënë shtetet cilat nuk ndodhë diqka, do thotë nuk ka mosmarrveshje në një farë forme. Edhe tani në shoqëritë cilat vlanë, pra, edhe posaçërisht në ato vende, ku nuk ka resurset bollshme, ku resurset nuk mjaftojnë, aty do të ketë konflikt, aty do të ketë mosmarrveshje, sepse nuk ka për të gjithë. E posaçërisht kur nuk ka para për të gjithë. Në atë aspekt kur nuk ka para për të gjithë ose ato pak para i shkojnë vetëm një kastë të caktuar të njerëzve, dhe ata jetojnë mirë, ndërsa të tjerët nuk jetojnë, do të thotë nuk arrijnë të përballojnë kushtet, do të thotë kanë një jetë dënitoze, sigurisht se do të ketë mosmarrveshje të mbrëmshme. Dhe për këtë arsye, për shembull, kur mekasit lan çdo gjë, pasurinë, çdo gjë lan dhe erdhën në Medinë, atëherë ishte dallim i madh, domethënë një diskrepancë jashtëzakonisht e madhe ndërmjet ensarëve dhe muhaxhirëve. Atëherë çfarë ndodhi? I vllazëroi ata. Kështu që ata u bën trashëgimtar të pasurisë së tyre. Nëse kishte dy shtëpi, njërin ja jepte vllajt të tij dhe kishte vlla në të vërtetë. Dhe kështu e largoi atë dallimin në aspektin material. Po. Dhe për këtë arsye, pra, shtetet caktuara mundohen që mos të kenë shumë të pasur dhe të varfër, pra të ketë një mesatare, 70-80% popullsisë të kenë një jetë të parafërt, dhe të tjerët pastaj varësisht zotësisë tyre, biznesit, të vazhdojnë dhe të kenë, po jo të kenë shumë dallime, po dikush të ketë 100 miliard, tjetëri dëvuaj tjetëri në përqenë e popullësis tjetë me pasu se gjithë pjesa tjetër e popullësis. Popullësis të është edhe e globit. Dhe tani, këto pasiguri, edhe posa që është kur kemi pasiguri për të ardhmen, pra një vend kur nuk ka siguri politikë, kur nuk dihet se ka po shkon, atëherë mosmarrveshjet të fillojnë të jenë jashtëzakonisht të mëdha. Pra kur nuk dihet e ardhmja politike, kur nuk dihet, për shembull, do të thotë se ç'është vendi ynë, se çfarë do ndodh. Unë dëshiroj të flas ndoshta për këtë në atë aspektin e rregullave që nëse shikon dikush emisionin edhe pas 2-3 viteve të përfitoj. Pra se kjo
kjo krizë politike ose pandemi do të kaloj me lenin e Zotit, po të mos jetë që po flasim vetëm aspektin teori, po të flasim edhe në aspekt aktual. Qofse në aktual, për shembull, nuk dihet e ardhmja, nuk dihet a do ketë liberalizim të vizave, nuk ketë, a do të ketë ndihmë financiare, apo nuk do të ketë ndihmë financiare. Kjo kost politike, a do vazhdoj të theq, apo do të tërhiqet. Edhe kjo pastaj fillon që të ketë një konfliktualitet të brendshëm, dhe çfarë ndodh, se cili fillon të akuzoj njëri tjetrin, se cili filloj të etiketoj njëri tjetrin, se cili filloj të fajsoj njëri tjetrin, sepse kërkush nuk dëshiron në një shoqëri, në një vend, kur ka mos mërveshje, kur ka konflikt, ta merë përgjithsin, po se cili mundot të jahudh tjetrit. Pra, opozita jahudh pushtetit, pushteti jahudh opozitës, ti nuk i ke votu, ti e ke votu, ti ke faj, unë nuk kam faj. Dhe kjo pastaj krijon pasiguri. Në atë moment, kur krijon pasiguri, një pjesë e madhe e banorve bëhen neutral. Nuk marrin asë një veprim. Po, sepse lodhen nga gjitha ato zhvillime politike. Lodhen edhe kanë frikë, do më thonë kanë, se nuk din të bëjnë dalimin, nuk din të katë mbajnë anë. Dhe janë neutral dhe vetëm presin se kush po triumfon, cila grup, cila pjesë. Dhe kjo ka ndodhë për shembull edhe në fillimet e islamit, kur i ka pyeti dërguari Zotit disa njerëz, disa që kanë pas karakter të fortë, familje prej ardhe të mirë, Adi ibn Hatimi, se baba i tij ka qenë titullar, një prej njerëzve më dorhapës në historinë e arabëve, thot, pse je vonu kaq shumë, pse s'ke ardhur? Thot, sigurisht ke menduar ti se ne jemi të varfër dhe nuk e dash që të bësh. Pra, shumë njerëz e ke pa edhe nismat politike, nuk i përkrojnë fillim. Kur të bën të fuqishëm, pastaj gjithë turma i përkro. Donë, kjo është, kur ka konflikt, kur ka mos marrveshje, një pjesë e madhe e popullsisë, që quhet gri, pra as bardhazi, janë në nuancë, presin se zonë neutrale. Në zonë neutrale dhe këta janë shumicë. Edhe kështu që shoqëria pastaj ngjecë, sepse një pjesë e madhe e tyre nuk janë aktiv. Pa. Janë inaktiv. Dhe kur kemi të tilla, kur e kemi për shembull të paqartë të ardhmen, është vërtet e vështirë. Edhe ndoshta përderisa so shembulli jon, modeli jon është i dërguar i Zotit Muhammed a.s. Atëherë, kur u shlirua Meka, dhe në atë moment kur u shlirua Meka, gjithë Arabët pothuaj se pranuan Islamin. Dhe në atë kohë i dërguar i Zotit kishte në dorë ti shumë pasuri. Pa. Dhe kur erdhi koha që të shpërndaj pasuri, ju dha vetëm me kazve. Pa. Nuk ju dha me dinazve fare, asgjë. Edhe këtu tash, ata filluan të mendonin se ky është largu prej Medinës nga se këta kanë larguar. Tani është shliru nga Meka. Pa. Tani është shliru Meka dhe tash sigurisht ky do të jetoj me popullin e ti. Pa. Dhe do të na braktis neve. Dhe ai u shpërndon të vetëm me kazve. Pa. Dhe erdhen dhe shpaqen paknatësi, një farfu, u kryu një mos marveshje aty. Sepse edhe ne ishim ata të cilët për krah. Pa. E atëri dërguar i Zotit e zgjedi këtë mos marveshje shumë letë. Unë jam për juve, dhe unë jam me juve, në qofë se ju merë një rrugë, dhe të njerëzimi merë një rrugë tjetër, unë do marë rrugën që merë një ju. Po mos të ishte hijgjreti, do t'jem për juve. Dhe bëri doa për ta, dhe i siguroja ata se unë do t'jem me juve, do t'jetoj në Medin, dhe aty do t'vdes. Dhe thot, a nuk i një të knaqën, që unë të kthehe me juve. Dërsa këta të kthehen me këto delet, me lopt, me devet, po, me qeshtet materiale. Këta e në dvarëfër, dhe për këtë arsye, pra dëshiroj të kjetë një balansa po, aty, jo keqë kuptime, jo një të ardhme të pasigur. Po, pra, këshin humbur gjithë s'kanë mekë, për ndushtat. Dhe ata kur e ponë që kanë mendu keqë, do më thënë, e kanë shikur në aspektin material. Ka se një keqë kuptim, dështa, po. Edhe filluan, do më thënë, të malëngjen, ndjenë keqardje dhe çdo gjë u largon. Prandaj edhe kushdo që u theq masën, duhet ju tregoj të ardhmen. Duhet, sepse kur e shef fundin, njeriu ndjehet i sigurt. Kur sheh errësirë, kur sheh paqartësi,
atëherë sigurisht se fillon sikleti, fillon stresi dhe pastaj i sheh që njerëzit nuk janë stabil dhe i shohim sot kësaj dite, domthonë nuk e din të ardhmen dhe nuk çojnë hallin për pandeminë, nuk janë të kujdesshëm ndaj virusit, kështu më. Po, sigurisht. Mirë, ekspertët të administrimit kanë përmendur 5 lloje, 5 tipe dhe karaktere të njerëzve të cilët i kanë mënyrat e tyre të menaxhimit të mosmarrveshjeve. Unë do doja të përmend një nga një, ndërkohë që ju të na i komentoni llojet dhe mënyrat se si ata menaxhojnë dhe administrojnë problemet e ndryshme, mosmarrveshjet e ndryshme. Lloji i parë që i kanë përmendur këta ekspertë është peshkaqeni. Pse ky term ka qi vrazh? Çfarë nuk kupton? Po, këto janë, do më thënë, terme shpjegime shkencore. Po. Do më thënë, i kanë përcjell me vite menaxherët, udhëhecit, kryetarët të shteteve dhe kanë pasë cila është mënyra se si i menaxhojnë ata konfliktet, si zgjidhin ata, do më thënë, problemet e caktuara dhe pastaj për t'i bërë shumë të leta, i kanë vendosë edhe një emën të kafshës, për shembull, duke fillu nga peshkaqeni. Dihet se peshkaqeni nuk ka mëshirë, pra nuk ka emocion, nuk e ka dërë se si po ndihet prej ati, viktime ati. Do më dhënë edhe këta lider, edhe këta udhëhec, edhe këta menager, ju intereson vetëm mendimi i tyre, vetëm perceptimi i tyre. Edhe janë si shpata, si sakit, i prej në gjërat. Dhe punojnë gjithmonë me atë kauzën se unë duhet të fitoj, po. Dhe nuk më intereson se kush humb. Gjithmonë unë kam mirë. Po, gjithmonë unë kam drejtë, të tjerë të kanë gabim. Ti nuk je këtu të mendosh, ti je këtu vetëm të realizosh, ti marrësh urdhrat nga unë, unë kam pamundur të kem gabim dhe kaq. Dhe këtë bëjnë shumica njerëz, i shohim, domthonë çfarë do sfere? Çfarë do sfere? Domthonë, s'është edhe më e lehta, edhe më e prapra. Këtë bëjnë edhe prindrit, po. Unë jam babai këtu dhe unë vendos. Edhe kaq. A ke mundësi të kundërshtosh? Jo. Unë jam shefi këtu. Unë jam udhëheci këtu. Dhe këtë bëjnë shumica. Pra, nuk i interesojnë emocionet, nuk i interesojnë raportet, këtë bëjnë edhe superfuqit, take or leave it, kjo është. Po. Të ti je shumë i vogël që të vendosësh kushtet. Po, që të negociojmë, që të diskutojmë. Edhe për këtë arsye, domethënë, e kanë simbolizuar me peshkaqenin i cili, do më thonë, e ka të metodën e ti, pa, që s'ka dialogat. Ja, s'ka dialogat. Do më thonë, aty njëri jep, tjetëri merë. Nuk ka mardhënja aty, po? Po. Vetëm marrë jose dhe një. Po, loj tjetër është breshka. Qëfar është për qëllim me breshka? Tash, breshka për nga natyra, do në thotë, e ka të mburojen. Po. Edhe këta, do më thonë, punojnë me parimin, unë humbi, ti humbë. Edhe kaqë. Do thot, mu nuk më intereson fare, jam neutral, presë se që ka po ndodhë dhe nuk ndërmarë asgjë. Është një status quo. Pra, gjithmonë janë në pritje, e shtynë. Pra dhe shumë shtete, shumë shëqëri, shumë korporata, e ka një comfort zone edhe aty rrinë. Pra, janë sigur të aty brenda asaj gocës, brenda comfort zone-ës tyre, dhe nuk ju intereson. Kështu që edhe kjo, unë humbi edhe ti humbi, do më nuk është se unë pofitoj ti po humbi, ose e kondërta. Kjo është edhe kur ndodhë për shambull në vendet përëndimore, kur pas divorcit, do të ndohën pasuria. Pa. Edhe njëri ka pas gjitha i ka rrit, dhe ta shu dasht ti ndoj me bashkëshorten e ti, pa, dhe nga inati, thot, unë do humbi bas dhe ti do mbas. Dhe ka shqit shpim për $100, makinën për $10, edhe ti ndojnë për gjysht. Pasi unë po humbi, atë nuk e kam problem. Si vaj hak marrje. Ka dhe t'il, do thot, për diri sa unë jam duke humbi, për letë humbi dhe shëqëria. Se kam problem, a jam humbi bësënë. Do thot, edhe kjo është një tip, një karakter i menaxhimit konflikteve që për diri sa shë vetën se është duke humbi, nuk e ka, do më thonë, gajle, edhe dertë se është duke humbi dhe shëqëria, ose familia. Pra, i thua që fëmijët s'po mëson, thot, s'ka lidhje pse edhe asun nuk kam mësu, nuk është problem. Interesi personal, është interesi personal, nuk e prish ai ratin e tij. Po me dhël pra çfarë nuk kuptohet. Me dhël pra, domethënë dhël pra është dinake. Edhe dhël pra zgjedh problem aty për aty. Tash ky tipi karakteri, personaliteti dhël pres është un fitoj pak, ti fiton pak. Un humbi pak, ti humb pak. Dhe është një farë lloj kompromisi këtu. Pa. Dhe ky lloj menaxhimi përdoret kur ka probleme të mëdha dhe duhet një zgjidhje e shpejtë. Dhe aty përdoret pra një zgjidhje
afat shkurtër, po pa. Që duhet pastaj të ketë një zgjedhje tjetër afat gjatë. Pra nuk e përmbush nevojat. Ja, nuk e përmbush, sepse domethënë ka një humbje, pra fiton po dhe humb. Po. E tash nat edhe njëra pal do të gjithmonë do të dëmtohet edhe do të rebelohet më vonë. Po. Do të kërkoj rinegocim. Po sërish do të një marrëveshje tjetër. Po, e tash këtu kjo është e mirë për përkohësisht. Po. Dhe po ka dikush që gjithmonë kështu vepron. Gjithmonë aty për aty zgjidh disa probleme dhe pastaj grumbullon derisa vjen një kokor, pra eksplodojnë dhe s'ka më pastaj. Pra mbulon problemin, por nuk e shëron, nuk e zgjidh atë. Po. Kto e mira asaj është se për shembull, tash në shoqërinë tonë ndodhin vrasje, që të mos ndodhin gjakmarrje, përdoret kjo metodë që marrin bes 3 muaj, 6 muaj, 1 vjet derisa të zgjidhin problemin, do derisa dy palët përfitojnë dy palë, që të mos vazhdoj tragedia, pra të ketë gjakmarje, të ketë vrasje tjera dhe të ketë probleme tjera. Pra, është diçka që përdoret në emergjente. Dhe sikur në atë aspektin e shëndetësisë ku fillimisht ndalohet gjakderdhja, pastaj po, bëhet mjekimi. Mjekimi, pra. Domthonë nuk është ndalesa e gjakderdhjes shërim. Po. Po ndihmon që të mos vdes, që të mos përhapet trupi, të mos përhapet apo plaga, po. Pastaj shërohet, po. Edhe kjo është domethënë ajo që e përdorin domethënë shembullin e dhelprës. Po. Një tjetër lloj personaliteti i zgjidhjes së mos marrveshjeve është ariu i dashur, po. Apo panda që e kafsha e dashur nga të gjithë. Nëse një person i dashur nga të gjithë arrin, si arrin të zgjidh problemet një person që është i dashur me të gjithë, që e ka mirë me të gjithë? Po ai është në aspektin emocional. Dhe më thënë, ai me atë mirësin e ti, me dashëmirësin e ti, pra dhe njerëzit i binden, pra së është i mirë. Po. Mirë po, këto është ajo që ti tërkush mund të përdorat. Po. Ata të këqit e keqë përdorin, se kjo nuk ditë të thotë jo. Dhe kjo ndodhë dhe në martesë. Për shembull, zakonisht këtë rol e luajnë më shumë femrat se sa mashkuj, po ka edhe prej meshkujve të cilët do të thotë për shkak se mos më i prish raportet, po. Vazhdojnë një lidhje të tillë, sepse ky punon me do të thonë me këtë rregull, unë do humbas, ti do fitosh. Po. Dhe zakonisht këta njerëz kanë vetbesim të ulët. Pranojnë që dikush ti shkel, pranojnë që dikush cilët keq. Ose raportet ju interesojnë. Do të mos prishin raportet. Kjo po dikush, do të përkujdesen ndaj vllajt të tij, ndaj familjarëve të tij, edhe pse ata nuk sillen mirë. Po thotë, nëse unë nuk i ndihmoj, nuk sillen mirë, ai do prishet me mua dhe nuk dëshiroj ta humbas. Edhe do bëj sabër. Po. Njëjtë edhe në martesë. Sakrifikon veten. Po, sakrifikon veten edhe e bën me qëllim, edhe e din. Po dikush ndoshta pas 20 viteve, 30 viteve divorcohet, lodhet, sepse ka luajt këtë rol derisa është lodh. Po. Edhe njerëzit çuditën se ka mundësi një qift divorcohet pas 20-30 viteve. Në vërtetë. Po, njëri ka luajt rolin e këtij ariu të dashur dhe ka ardhur koha që nuk ka mundësi ta luajë më. Po. Dhe pra, këtij tipit intereson edhe ka për shembull mjaft lider, për shembull Gandhi e tjerë, të cilët edhe ky ai varfër i cili ishte i Meksikës më duket, i cili ai cili ka qenë një tash që jeton si varfër e karançën e tij, domethënë me fuqinë e pushtetit, po me këtë inteligjencën emocionale, me këtë dashamirësinë që i afron njerëzit. Po këta janë të limituar, domethënë sepse rreziku është se mund të keq përdoren prej këtyre hijenave, atyre që janë dashaksin sigurisht. Mirë, dhe sigurisht lloji 5 dhe ndoshta më i preferuari është ata që bëjnë zgjidhje afatgjate. Si arrin ta bëjnë ata këtë zgjidhje, si arrin të zgjidhin mos marrveshjet në mënyrë afatgjate? Këta janë simbolizuar, domethënë me hutin, sepse në perëndim huti konsiderohet si një shpend, një kafsh e mençur. Përderisa domethënë Nazi nuk njihet për mirë, po për një parashikim të kobit zi. Po magjellët e në shqiptarët përdojrët ndoshta edhe për të ofenduar dikaj. E vërtit. Të më thonë, po, në përëndime kanë vendosë këtë, përderi se kanë vendosë Peshkaqenin, kanë vendosë Breshkën, Arion, Dhelprën, kanë vendosë edhe Hutin si kafshë e menqër. Të më thotë, lidershipi i këti, zgjidhja problemeve i interesan të zgjidhë në afatgjatë. Dhe për këtë arsye i duhet kohë, i duhet analizë, i duhet ekspertizë, i duhet që ti marrë informacionet. Dhe punon me
do në thot veprimin, unë fitoj, ti fiton. Mm-hmm. Jo unë fitoj, ti të humbasësh. As ti të fitoj, unë të humbasësh. Po, neve në intereson që të dyja palet të fitojnë. Fitojnë, po. Dhe të jemi të knaqën, dhe të shërohet problemi, dhe të mos kemi më raste dhe probleme të caktuara. Dhe shpesh i dërguar i Zotit, do më thonë, njerëz t'i ka shëru në këtë pu, do në deri në fund, nuk është se ka përdor, do më thonë, zgjedhje shumë të shkurta, po gjithmonë është mundu që njerëz t'i shëroj, sa që njëherë njëri një beduen ka ardhë dhe ka ka përjake, duke i kërku pasuri, duke i kërku të mira material. Dhe shokët e ti janë irritu nga kjo, si edhe ka thonë lerni, se kjo është, do thë, priardhja ti, backgroundi ti është ignorant, shkretinas, nuk është i arsimuar, nuk është i kulturuar. Dhe, kur i ka dhënë, thot, a i knaqën, thot, jo. Ka shtu dozën, a i knaqën, jo. Jo, deri sa thot, po, tash jënë knaqën. Në regull, thot, po, në zemrat e shokëve të mi, kanë gjelë diçka ndajteje. Shko dhe, kërkoj e miratimin e tyre, shko kërko falje një farë formë, që të mos ketë në zemrat e juaja asgjë. Prandaj, ky konsiderohet si tipi më i dashur për të gjithë. Mirë po, kjo është më i pakti në shoqëri. Sepse nuk është rastësi kjo. Sepse këtu kërkohet durim, kërkohet dije, kërkohet përvojë, kërkohet, domethënë, na fatxhatë gjërat, të kesh një frymarrje gjatë për stabilitet, gjitha, kreativitet, gjitha, pra, sepse të jenë të kënaqura gjitha palët. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Dhe prandaj është vërtet të kënaqësh gjithë ata. Ja, absolutisht. Dhe sigurisht ky është më i preferuari, për këtë ndoshta mendoj se të gjithë janë, po një pakicë e vogël janë që vërtet i dinë gjërat, dinë që ti përkushtohen problemet dhe ato marrveshje ti zgjedhin një herë për gjithmonë. Mirë, po nga këto 5 lloje të tipeve të personaliteteve të menaxhimit të mos marrveshjeve, cilin duhet ta zgjedhim? A mund të përdoret një tip i caktuar, një personalitet i caktuar për të zgjidhur të gjitha problemet e mundshme apo duhet bër zgjidhje të ndryshme varësisht nga situata? Besoj se gabimi më i madh është të zgjedhim njërin. Edhe të mendojmë ta zgjedhim një që përshtatet me karakterin ton personal. Për shembull, nëse unë jam pak kështu i vrazhë, i ashpër, gjithmonë të jem peshkaqen. Edhe gjithmonë të kem atë mendimin tim. Jo sepse marrveshjet i zgjidh përkohësisht, por ashtu siç të përmendet, do të jemi prej atyre që jo në bazë karakterit, jam tip i butë, i urtë, gjithmonë të jem si ky ariu i dashur, po. Sepse do të na shkelin atje, do të na kishin përdorur. Edhe tash, e mira së mirës është në bazë të situatës. Fillimisht është mendu se ky tipi i peshkaqenit, i cili do të thotë i prenë gjërat, është jo i dobishëm, është, do më thonë, konfliktoz, po. Nuk zgjedh, po ka raste ku vërtit du t'jesh peshkaqen. Kur duhet të, po. Të ndahen gjarat, po. Kur është qështje siguris, po kur është qështje siguris, ti nuk ka pardon aty, sepse është jetës e vdekje. Po. Kur është qështje parimeve, pra kur i kanë ardhë dërguarit Zotit edhe i kanë thonë, pra këtis e fenë, ne do t'japim pasuri, do t'japim pushtet, do t'japim këtë, do t'japim atë, a qëfar tha, qëfse me jepni, djelin anën e djathtë, hënën në anën e majtë, nuk heqi dorë. Pra këtu jam pa kompromis. S'kam kompromis. Kur vjen të parimit, të standardit, kur vjen të çështjet e halalit, haramit, aty duhet se cili prej nesh tjetë vërtet i tillë. Mirë po, ta përdorim këtë tip, atër në gjdo situatë, jo nuk shkan. Po dhe në situatët caktuara, jo situatët caktuara kur ne nuk kemi informacion, nuk dim se qka pëndodhë, kush e ka mirë, është fitnë, është sprovë, është edhe qëfar ka luftë qytetare, nuk ditë me këtë bësh. Atër, kjo pozicioni i breshkës që tërhiqet dhe sa të qartëson gjërat, është shumë i mirë. Pra, kër ndodhë një problem, aty për aty, nuk kemi kohë shumë të zgjedhim, atër, vërtet është mirë që të përdorim këtë metodën e dhelprës, që përfitojmë kohë. Përfitojmë kohë deri sa të na jepet rast edhe mundësia një zgjidhje afatgjate. Afatgjate në raportet tona familjare. Nuk do të jemi peshkaqen. Ndaj gruas, ndaj fëmijëve, ndaj prindërve, ndaj tjerëve, sepse ata janë të afërmit e tu, sepse kështu do i largosh. Pra, lejohet ndonjëherë edhe me heq dorë nga vetja për një të mirë shoqërore, material, mirë po zdo të thotë që ti është gjithmonë. Do të sakrifikohemi. Do të sakrifikohemi. Edhe
edhe gjithmonë këto zgjedhjet afatgjate që simbolizojnë Hutin janë të pamundura. Po. Pra, ti mundohesh që ti zgjedhësh problemet e tilla në aspekt afatgjat, kjo është në rregull. Pra, për këtë arsye, po shumë se emrusi për bashkët është dija. Pra, ai i cili s'ka dije, po s'ka dhe kapacitet këtë dije, sigurisht se ajo që nuk do të zgjedh probleme, e konflikte, e mos marveshje, po ajo do të jetë pjesë edhe kryesori i shkaktimit të mos marveshje. Prandaj, dituria, devotshmëria, janë këto dy elemente që i duhen liderit, duke fillu nga niveli më i lartë, deri te niveli më i ulët. Të di ti përdor këto tipe, ti di ti përdor këto karta, ti di me cilën të veproj. Varësisht nga situata, duhet të përdorën njërën nga këto personalitet dhe kjo arrihet me dije dhe devotshmëri. Me dije, devotshmëri, përvojë, e she, dikon dush me emocion. Po. Pra me emocion, me ndjeshmëri, me dhëmshuri, duhet. Diku tjetër, duhet, kur e she se për shembull, po rrezikohet vendi, po rrezikohet familja, pra duhet të reagoj, se për ndryshe shkojm, s'kemi asko. Po. Për disa momente, pra, nuk shkon në shoqëri, vetëm ti improvizoj. Zgjidh probleme afat shkurte. Po, për kështu. Kështu për shembull, nuk kanë arrit mosmarrveshje se luftës së parë botërore të zgjedhin, po. Dhe pastaj kanë ndodhur lufta e dytë botërore, sepse afat shkurte. Po, afat shkurte, po, ai afat shkurte. Domthonë e ka një kohë sepse edhe i dërguari Zotit ka bërë atë marrveshje në Hudejbijës. Mirë, po, ajo është prish, po. Sepse nuk i ka konvenuar një respal. Dhe në atë pal, domthonë, kjo mund të përdoret, po mund të përdoret si preventiv, si mundësi në fillim, por jo për shembull për çështje afatgjate. Prandaj, duhet që shoqëria jon vërtet që ne vëgjim, duhet që shoqëria jon i ka kapacitete. Domthonë ne kemi resurse humane, ne kemi njerëz, ne kemi tri dhe duhet të përkushtohemi në dije, jo në informacion, po në dituri. Dhe kjo shkencë, edhe vazhdimisht çdo 2-3 vjet me studime, analiza, pra jepën teori, ndoshta pas 3-4 vjetë, këto teori vin tipe tjera, po du t'jemi njohur për to. E jo, për shembull, pranon të bësh ministër, zëvendësministër, do më thonë, poste më të larta në shoqëri, a në anën tjetër nuk ke fare përvoj. Thot, do bëj përvoj, po nuk janë ato vende ku ti du është bësh përvoj, po ti du të përvojën të ndë, të japësh. Ashtu si që ka thënë, për shembull, kryeministri britanik, thot, në gjatë luftës së dytë botërore që është zgjedh, thot ky është momenti për cilin jam përgatitur të rjetën. Po tani jam i gatshëm të jap përvojën tim. Prandaj, pa dije, pa përvojë, jo që i zgjedhim ne problemet e mosfarëshit të konfliktit, po ndoshta ne bëhemi vet ata që i shkaktojnë të lashe këto probleme. Sigurisht. Mirë, atëherë me këto këshilla do ta përmbyllim emisionin sonte. Faleminderit shumë me ne. Ju faleminderit për ju. Atëherë dashur të shikues, këtë përmbyllim emisionin në sonte në kontekst për të takuar sërish gjatë javës së ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.